Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Zbulojt se sti të zhdukim rrudat të styve për një dit, kjo me do ju befasoj. Pas moshës 30 vjeqare të këshumit sa prenesh, nisin të shfaqe në rrudat e para në fityr, kryestisht në zonën në redh buzëve dhe syve. Ekspozimit e për në djel, mungesa e gjumit, pyrja e duhanit, janë disa faktor të cilët përshpejtojnë procesin e shfaqës të tyre. Kujdesi për lëkurën tua e tashmë është mjaftë e thjeshtë, nuk është e nevojshme të shpenzoni para për kremra po maska, por mjafton që të keni këto përbërës në shtëpin tuaj, Pjesa më delikate është zona rreth syve, për të cilën egziston një mask e cila përbëhet nga mjalti dhe patatet. Shtrydh një patate në një tas dhe risat i dalë lëngu, shton një pak mjalt dhe e përzdje mirë dhe risat të kryohet një mas homogene dhe e vendostim në fityr rreth syve. Mbajeni për 10 deri në 15 minuta dhe më pas shpëllani fytyrën tuaj me ujtë të vakët. Êshtë e këshilueshme që ta përdorni këtë maskë dy herë në javë. Rudat në pisën e poshtë me të syve munden që të jenë atësaruese sepse janë një ndërshenjat e para të plakjes. Ato shpesh dalin në pa kur busqeshni. Rudhni vetullat ose qeshni me të madhe. Shpesh rudhat munden që të tjetërsojnë paraqitjen tuaj dhe ju bën të dukeni të mëdhëj në mosh. Lëkura poshtë syve është shumë delikate dhe rudhat munden që të shfaqen në një mosh të re si pasoj e mungesës së lagështirës. Humbja e kolagenit, ekspozimi në djelë, dhe umbja elasticitetit të lëkurës janë të gjitha kontribues në shfaqën e rudhave. Në treg mund të gjeni shumë kura premtueste të cilat mund e që ti përgatisni në shtëpi. Me gjitha të, këto kura janë ideale për zbutin e rudhave dhe jo shduke në tyre. Kurat e rekomanduara për sënimin ushqyës rre zonës të syve. Sa më e ushqyër të jetë kjo zonë, ashë më të zbehta do të jenë në rudhat, shkaktarët e rudhave të styve. Si pas të dhënave me humbjen e kolagenit dhe të elastinës, vijat e hola transformohen në rudha. Ekspozimi lartë në djel është një nga shkaktarët më të më të shfaqës të rudhave. Një tjetër arstyhe, është edhe kontraktimi i muskujve të fityrës si pastoje të qeshërës ose duhan pyrja. Kura kundër rrudhave në pjesën e posht me të styve. Si pas të dimeve, përdorimi i regulti një kremi hidratues mundë që të zbus para e tyre. Kremi ose kura e duhur mundë që të zbus para e në rrudhave me 20%. Vaj arës së kokosit nëse aplikoni vaj të arës të kokostit në pjesën e poshtme të syve, do të vëreni një zbutje të konsiderueshme të rudhave. Ky vaj e ushqen djeshëm lëkurën delikate. A i prodhimin e kolagenje dhe përmban shumë antioksidant të cilët shkaterojnë radikalet e lira të cilat kontribojnë të këplakja. Vaj në arës të kokosti duhet që ta përdorni 2-3 herë gjatë ditës përfshirë dhe në mbrëmje para gjumit. Pas aplikimit, bëni një masajsh të lehtë duke përdorur molzat e gishtave. Aloe vera Gjeli aloe verës është shumë i mirë për të zbehur dhe vijat e holla dhe rudat e syve sepse e bën lëkurën tuaj më elastike. Gjeli aloe verës dhe ushqen lëkurën shumë mirë sepse është i pasur me antioksidant. Si pas të dhënave për bërësit e gjelit, kanë aftësi shtrënguese për lëkurën dhe e bëjnë atë më të të ndostur, falën zitjes të prodhimi të kolageni dhe fibrës. Përdor një gjelin 2 ose 3 herë në di dhe bëni një masaj të lehtë. Aloe vera, është ideale për të trajtuar paracitjen e lodhur të syve dhe heqen e rathëve të zinjë. Vaj avokados, vaj në avokados munde që ta përzdjeni me vaj limoni apo qitroje dhe të kryoni një kur shumë të mirë kundër rrudhave. Përzjeni një pik vaj limoni me një lukë gjele me vaj avokadoje. Më pas, molzat e gishtave masajoni zonën në rrëtsyve, duke përdorur disa pika nga kombinimi. Për sërit e një kurën 2 ose 3 herë në ditë, kastraveci. Ekstraktet e kastraveci ndihmoj në rritin e elastinës dhe ushqimin e lëkurës me antioksidant. Kastraveci jo vetëm që e ushqen dhe freskon lëkurën por zbut ndjeshëm shenjat e plakës e saj. Mbaj një fetat e kastravecit për 10 deri në 15 minuta dhe më pas përkoj një zonën lehtë me vaj të arës të kokosit. Si të parendalon një rudhat Mënyra më e mirë për të luftuar rrudhat është që të mësoni se si t'i parendalon një ato. Regullat të arta për një lukur elastike në zonën e syve si pas të dhënave janë. Përdor një krem kunder djelit, mba një syze, pini të dhejë në djetë gota ujë në ditë për të përmjërstuar kompleksitetin e lëkurës. Hidratimi është i rëndësishëm, në mos kunder rrudhave hidratoni në të mirë të shëndetit tuaj. Mjaltë dhe limon është një tjetër mask magjike cila do të bëjtë të mundur, largimin e rrudhave poshtë syve. Kalimi viteve shëqërohet me rënjën e flokove, shfaqen e njollave, kafe në fityr, apo të rudhave kryeshtisht në zonën e styve. është e pak diskutueshme që ne mund të parandalojmë këtë proces natural të plakjes, por të pak të mund të angadalsojma atë. Ka metoda shumë funksionale që ju ndihmojnë të eliminoni rudhate kryuara të styve dhe t'ju bëjnë që të duke një akoma më të rinjë nga qeni. Nëse fityra juaj është e pastër, askush nuk do të dyshoj për moshën që ju keni. Në këtë artikull do të ndaj me ju një recetë të mrekulueshme e cila shërben për të eliminuar rrudhat poshtë syve, për të bërë lëkurën tuaj më elastike dhe për të këthyër lëkurës tuaj shkëlqimin e rinisë. Ky eliksir është shumë efektiv sepse është i bolshëm në acide i ndyrore të shëndechme. Acidet të ndyrore përfshin omega 3 dhe omega 6. A i gjithashtu ka antioksidant dhe vitamin C. Të gjitha këtë lënd ushqyës të kontriboj në prodhimin e kolagenit dhe substancave që mbaj lëkurën të shtrirë dhe të fortë. Për bërstit janë 500 gram mjalt, 2 limon, një thelpi hudhër, një 100 ml vaj liri. Përgatitja, shtrydni lëngu në hudhërës dhe atë të limonave. Më pas bashkojni me mjaltin dhe vaj në lirit. Për zdjeni mirë, hani një, mir, ha një, një lukë gjele të reherë në ditë mundëstishë, 30 minuta para gjdo vakti ngrënjeje. Gjithashtu mundet të përdorni dhe maskën me të bardë vezde dhe gjalpë në një tas përzini këtë dy produkte dhe maska është gati. Vendoseni këtë përbërje në fityr dhe mendimën e shamive prej letre për 20 minuta dhe më pas shpëllajni me ujtë të ftot. Aplikojni këtë mask për të pakten njëherë në javë dhe do të shikoni se proteinat, mineralet dhe vitaminat të cila gjenden të gveza, kërësisht të gbarda, E bëjnë atë një nga protoduktet më të dëmësdoshme për kujdesin e mbil lëkurës dhe për të gjitha pashpenzuar as një para. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlgjuer ato, falemin derit që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!